nesër mes mo nuk ho. Sa herë që penezoj, po thëmë shëqyr që jo pej nesër mes e jo pej sot. Parola e së cilë fari ka sen për cilën e trenit, pratit të vos. Arnold Banes të rëthu, Banes e një mrena, në kufirin e Shqipëri malëgjithët, vritën të rëstët. Unë isha për cilë një natë për para, bari. Së vetë kësha, unë akumë të zanë të isha për cilë. Të gjitha bazët në Shqipëri i këna pasë në alimës. Të gjitha bazët e këna unë që nësë. Të një jetët mja hangër nervat edhe me bëhë nervës ves një moshkën. Jo këmë zoti në këtë dynjo. Gjitë me bane ta i mojnë hali të bo. Ushtronja dy avdit, ata mërë menja që kënonë edhe bluz. Po, që ta ka thonë zoti zonë, ne bon atë. Ma mërë menja. Edhe jazz. Modhe. Ha? Po me çka, Bob? Tha me përshu. Po me çka, Bob? Tha se pare s'kam pare. Se unë i gjëm për qali. Kiko kina erdhurot, taksirot, na i trajnë i grot. Herën vacape, herën vajber, Talen qërben pa biber. Hajde, hajde. Duke pride, duke pride.